Një tjetër incident ku protagonist është presidenti ekipit të Laçit, Pashk Laska. Gazetari News 24 në Kruj, Prend Çota, është kërcënuar nga Laska ndërsa ndiqte stërvitjen e skuadrës së ekipit të Kosovës. Gjithçka ka ndodhur pas ditën e sëmërkurës në stadiumin e Laçit, dy ditë para ndeshjes mes Kosovës dhe Islandës. Laska ka ushtruar dhunë verbale ndaj gazetarit, të cilin e ka kërcënuar se do e dhunonte edhe fizikisht nëse nuk largohej. E gjithë skena ka ndodhur në sy të dëshmitarve të shumë që ndodheshin në stadium në ato momente. Kërcënimi ka ardhur për shkak të detyrës. Presidenti Laçit i ka përmendur gazetarit rastin kur ai ka fokusuar e pasqyruar në News 24 një episod dhune në këtë stadium disa kohë më parë. Bëhet fjalë për dhunën e ushtruar gjatë ndeshjes Laçi-Kastrioti në 4 dhjetor të 2011-s, kur u godit gjyqtari i ndeshjes, Pashk Laska, njihet për raportet e këqija me mediat dhe gazetarët, një pjesë të cilëve janë kërcënuar e dhunuar verbalisht nga ai.